Pas kronikës të transmetuar pak ditë më parë në lidhje me shqetësimin e ngritur nga banorët e fshatit Fullqet në bashkinë e Klosit, në lidhje me ujin vaditës, situata është zgjidhur. Hidrocentrali që operon në fshatin Xhiberhane ka lejuar ujin që të shkojë tek banorët e fshatit Fullqet, duke zgjidhur një situatë shumë të vështirë për banorët në këto ditë të nxehta korriku. Banorët falenderojnë televizionin në lidhje me publikimin e shqetësimit të tyre që bëri që situata të zgjidhej shumë më shpejt e të mbjella të mos taheshin për ujë. Një problem që patëm ne si fshat i Fullqet, lemruam median, verifikuam ujt e vaditjes, edhe për momentin mas ati si u transportu lajmi ujt i vjen me sekonda fshat. Edhe firma ka punte veta, po dhe fshati ka punte veta. Firma në pasë punëve vetë të zbëtë e kontratën, bërë pësit që i kom thënë edhe një ditë tjetër ke bashkia, që ka regula. Ti ke kontratën tane, në du me ditë. Tani me thënë drejtën, ujtë erdi. Masë ju bon problemet dhe di, ujtë erdi. Erdi, po pse të arrim dhe aty? Për shashyje, se ujtë është i joni. Edhe ai ka për të bo, se ai që ka bo ata nuk ka budalë, ja? Për të paktën zbëto regula. Sa për djeni, akoma ujtë është, nuk e kanë lëviz. Ju falenderojmë shumë, si medje. Me ujin që vjen nga fshati Keti Xhibrit, vadisin 4 fshatra të bashkisë Klos, si Bel, Unjat, Darz dhe fshati Fullqet. Ky i fundit ka edhe tokën më të madhe buqësore, e cila kultivohet nga banorët.